Rama Berisha nuk mund të bashkohen, Ngjela shpërthen ashpër. Avokati I njohur Spartak Ngjela I kërkon prokurorisë së posaçme së pak të nisë procesin penal për shkatërimin e 500 fabrikave dhe uzinave në Shqipëri, gjatë periudhës kohore nga 94 deri në 96. I ftuar në një mision televiziv, Ngjela theksoi se nuk është qeveria ajo që vlerëson sa vlen ato uzina, ndaj pas rrësimit të diktaturës me ardhjen e demokracisë, qeveria duhet t'i privatizonte dhe jo t'i prishte këto uzina. Madje Ngjela flet me emra kur thot se presidenti asaj kohe Sali Berisha dhe kryeministri Aleksander Meksi janë përgjegjës. Ndërkohë avokat Ngjela tregon se si serbët u infiltrua në Shqipëri në vitet 92-97 me ndihmën e qeverisë Berisha dhe u investuan për të shkatëruar ekonominë e vendit, teksa zbardh dhe dosjen e nxehtë që është mbuluar nga pluhuri I haresës, dhe se si SPAK mund të çojë pas hekurave dy ish kryeministra nëse e heton këtë mega aferë. A ka ribashkim Rama Berisha? Nuk ka shenja të bashkimit të rithemelimit me Raman. Rama Berisha nuk mund të bashkohen. Berisha qëndron aty ku është me ndihmën underground të Ramës, jo me bashkëpunim. E mban Partia Socialiste Sali Berisha me të gjitha mjetet, sepse e di që po të jetë ai e ka të sigur që I fiton zgjedhjet parlamentare në Shqipëri, prandaj e mbajnë, jo se e kanë aleat. E ka një kundërshtar që duan të jetë gogol, Berisha kërkon të shpëtoj familjen nga korrupsionet. Nuk e di sa milion I kanë vënë në sekuestro dhe në bankat jashtë. Unë kam të dhëna që të gjitha korrupsionet që kanë gjetur jashtë ja kanë vënë ose në regjistrim ose në sekuestro. Të shohim si do të vazhdoj spaku me luftën antikorrupsion. Ndërkohë që Berisha është I arrestuar, luftën antikorrupsion të drejton spaku dhe spaku drejtohet nga Washingtoni, e tha Blinken. Spaku ne drejtojmë ne, korrupsioni ka bërë një dëm të madh në Shqipëri.